Mirëdita të dashur shikues, mirë se erdhët përsëri në emisionin Me Jehonën. Sot do të përgatis një specialitet italian. Me që tash po ka produkte në tregun ton, edhe ne shqiptarët kemi fillu goxha shumë t'i përdorim këto recetat të huaja, tje kisha një recet spanjolle, sot italiane. Do të bëj pasta cannelloni që janë të gatshme. Mbushjen do t'a bëj me pul dhe spinaq. Përbërësit kryesor për këtë recet ka qepë, hudra, spinaq, pul, salcën bechamel dhe salcë të domateve. Pas kësaj recete do tjetë musafiri jon i ftuar, është trajner volejbolli, Drilon Haziri, se dhe vetë ka qenë volejbolist, dhe pas intervistës me trajnerin e volejbollit do të flasë për spinaqin. Po filloj me njëherë me përgatitjen e cannellonit. Na duhen zakonisht cannellonet i përgatisim me mish të grirë viqe, i përgatisim me pul, apo vetëm me perime të ndryshme, por është edhe e pëlqyer jashtëzakonisht shumë edhe vetëm me spinaq. Apo vetëm me pul, por vetëm me pul është bot pak e thatë, kështu që është mirë me i shtu ndonjë salcë, me aqëllu me salcën, dhe me përzi me pak spinaq. Kur përzihet me spinaq është shumë e shijshme. Por, me që zakonisht kur e përgatis vetëm me spinaq, nuk është që i shtoj edhe qepën, edhe perimet të tjera, por ma shumë i shtoj bylmet. Varet mundem edhe qep të njoma, qep të jeshile. Por, me që ka pul, atëhere, po i shtoj edhe qepën. Edhe qepa është gati, tigani është ngrohur, po i shtoj pak vaj, edhe po i forgoj qepët, derisa të fillojnë të zbuten, që t'i japin shije spinaqit. Ndërsa hudra do t'i shtoj tek salca bechamel. Mundem edhe këtu, por me që do t'ketë salca bechamel, nuk kam nevoj me shtu edhe aqë shumë. Pashtu ka edhe tek salca e domateve.
po e përzi dhe salcën e domateve. Salcën e domateve e lëm vetëm pak sa fillon me blu edhe me shkelqy. Ku mundem aty mishtu edhe pak vaj salcës domateve, sepse nuk ka asë një përbërës tjetër, vetëm salcë domateve, rregulloja vashien me erza. Momentin që fillon të zbutët qepa, e shtoj këtu spinaqin, pastaj edhe pulën e zirë dhe të cuptuar. Ka fillu që të zihet. Po e shtoj edhe gjalpën, pak gjalp, që mos në gjitet qepa edhe merë shije më të mirë. Më thënë e kuptushme, po zihet mishe, po e përgoj qepën, salca e domateve po thuj se është gati, më mbetet vetëm me përgadit edhe salcën bechamel. Kur bët gati salca bechamel, të gjithë përbërësit e tjerë janë gati. Po e ndroj pak këto, tash zakonisht spinaqin e përgoj shumë pak, sa fillon që të zbutët. Tek tenxherja ku do ta bëj salcën bechamel, po e shtoj gjalpën. 1 lugë gjallë, lugë e madhe dhe 2 lugë miell. Momentin që fillon të shkrihet gjalpa, e shtojmë edhe miellin. Pastaj salca bechamel njihet si salca e bardhë. Klasikja është gjallë, miell, raporti 1:2 ose edhe 1:1, dhe pastaj për aromë shtesë, pak hudra të shtypura ose hudhër plor, armë shko. Një recetë shumë e mirë, në qoftë se doni me përshpejtu recetën, me përgadit ma shpejt, edhe mund një ditë më herët e zini mishin e pulës. Shtojmë miellin duke pasur kujdes që ta bëjmë përzierjen kohë pas kohe. Shtojmë miellin. Duhet ta përzijem kohë pas kohe në temperaturë të ulët, në mënyrë që mos të ndrojë ngjyrë. Salca duhet të jetë e bardhë. Pasi që e vërgojmë, e shtojmë qumshtin e ngrohur e të vluar. Edhe mielli duhet të lëshoj një aromë të mirë, momentin që fillon me lëshu një aromë të mirë. Dhe e marim sipër në lugë edhe shofim që mielli po vlën edhe tek luga, atëherë është gati. Do të thonë,
është gatuar, por gjithmonë kujdes që mos të nxihet, mos me ndru ngjyrën. Tek qepa po e shtoj edhe spinaqin, diku për 200 gram mish pulës edhe 300 gram spinaq. Spinaqi është i pastruar edhe i kulluar, po e gri edhe po e shtoj tek qepa. Spinaqi nuk ka nevoj të fërgohet shumë, momentin që e humbë volumin, do më thonë zbret, atëhere e fikim edhe flakën. Shqytë mjafton edhe veç kur është i ngrohur me fërgum. Me që spinaqi konsumohet edhe i freskët, pasur kujdes mos në gjitet mjeli, se na humbë receta. Nuk ka rëndësi edhe me i prej shumë imk, sepse kjo tash zbutet, plus kur mbushet, prap humbë. Shtojmë edhe pjesën tjetër të spinaqit. Ndërsa tash, po e shtoj këtu tek mjeli, qumshtin e ngrohur e të vluar. Edhe këtu duhet me pas kujdes që të trazojmë qumshtin me mjelin, me tel kuzhine, në mënyrë që mos na krijohen kokërzat. Edhe njëherë vetëm pak, e trazojmë. Hudrat e shtypura. Si dhe në fund, si që të regova në fillim të emisionit, do t'i shtoj mustard. Më thonë që të ketë shije specifike. Më thonë edhe me këto përbërës shtesë, kër i shtoni gjithmonë në fund të recetës, atër dalloheni që në recetat e tua janë shijet më specifike, më të veçanta. Momenti që semer edhe një të vluar salca bechamel, salca bechamel është mirë të përgatitet me njëherë aty për aty, sepse në qovë se qëndron atëherë troshët. Prandaj u thash që mishin duhet të përgatitur më parë salcat aty për aty. Edhe
llonjeve të mbushura. Salca bechamel, si që të regova në qofë se përgatis me vetëm me spinaqi, i shtoj bylmet që të bëhet spinaqi më ngjitse. Dërsa tash me pull nuk po i shtoj bylmet, sepse është pak më e rënd, e salca bechamel i ndihmon që të jetë më ngjitse. Edhe mbushja do të jetë shumë më e lehtë. Tash, pasi që i përziej, s'na mbetet asgjë tjetër, vetëm ta bëj mbushjen e kanelloneve me këtë mas të përgatitur dhe do të bëj përzierjen poshtë edhe lart me salcën e domateve si dhe me salcën bechamel. Dhe në këtë enë e kam përgatitjen e pulës bashkë me spinaqin, ku tash do t'i bëj mbushjen me kanellonit. Do me thonë, kanellonit janë këto pasta që kanë formën e cilindrit. Edhe do t'i radhiti në këtë tavë. Zakonisht preferohet në tava dheu. Por, fillimisht, këto tek tava po shtoj pak vaj ulliri, vetëm pak që mos të ngjitën gjatë të pjekjes, si dhe salcën e domateve. Në thonë sa të krijohet vetëm një shtres për hapet. Mirë, dhe vazhdoj me mbushjen e kanellonive. Po i lë pak këtu anash, këtu kam edhe salcën bechamel, ku salcën bechamel do ta vendosi në fund fare. Dhe mbushja bëhet shumë e thjeshtë. Pak me ndihmën e një lugë më të vogël, ma lehtë. Deri në fund. Po vazhdoj me mbush me duar, sepse bëhet mbushja më e lehtë. Zakonisht preferohet edhe me ndihmën e ndonjë fisheku, por ajo në qoftë se ka mbushje më të lehtë, sepse me pul është pak e vështirë. Me fishek ma shumë mbushen në qoftë se keni me mish të grirë të viqit, edhe ajo dëpërton më lehtë me ndihmën e fishekut. Dikush ka njerëz që i zihen fillimisht kanellonit dhe pastaj e bëjnë mbushjen edhe pjekja bëhet më pak. Kështu që unë nuk po i mbushi, nuk po i ziej, po i mbushi direkt, edhe zakonisht kështu më shumë e preferoj, sepse pastaj kur të piqen zbuten mjaftueshëm dhe ju del mirë, edhe në fund se ka raste që mund t'i përziheni a vendoset një herë
salca e domateve apo bechamel. Bechamel vendoset në fund sepse i ndihmon që të krijohet ajo korja në sipërfaqe. Do thonë që duhet me qenë korja në sipërfaqe, të arta, të shkëlqejnë dhe brenda të buta që i ndihmon salca e domateve. Thonë mundem me shtu edhe pak anash, salcë të domateve, dhe tash që të zihen mjaftueshëm kanellonet, shtojmë pak ujë të bluar. Kjo është një metodë që e praktikoj edhe tek lazanjat. E shtojmë këtu anash, edhe në këtë anën tjetër, diku gjysmë gote. Pastaj këtë kemi me mbulu me folje të aluminit që të zihen kanellonit. Tash, sipër, para teksturën e artë, shtoj salcën bechamel. Është trashur pak.
Nas edhe me pul diçka shëndetshëm, se besoj që veç edhe i keni parasysh këto ushqimin e shëndetshëm. Pasi edhe keni përfunduar fakultetin e edukimit të sportes, përveç Masterin jam afër përfundimit. Po ashtu dikon rreth 2017 ja kom nis punës si trajner këtu në klubin ku jam momentalisht, në klubin M Teknologji Prishtina, ku jemi kampion të shumë fisht të Kosovës, si në kampionat, ashtu edhe në kup. Po ashtu e kena ndër shkollat më të mira të voleybollit në Kosovë, ku e kemi një shkollë me numër shumë të madh të nxënësve. Për momentin kemi dikon rreth 100 nxënës. vajza. Vajza, po. Sa ka të interesuara ka vajzat? Interesimi në kohët fundit është ekstrem i madh, shumë i madh. Para disa viteve interesimi ka qenë shumë i vogël. Tash ka ndryshuar shumë senet. Interesimi u po 5-6 shumë i madh është. Që ka raste as shumë kemi vajza që as palestra nuk ka hapësirë për to. Nuk ka kapacitet. Nuk ka kapacitet për to. Mu më vjen mirë që interesimi i prindve për mi ushtru fëmijët e tyre është shumë i madh, jam i kënaqur. Tjera si turke, kubaneze, edhe i angazhojmë ato në klub. Për me shkëmby punën më të mirë. Kvalitet Sa sa ju më të lartë. përkra komuna, apo qa kishe kërku ti pak ma shumë përkraje më të madhe nga komuna? Si Prishtinë? Pri komunës kemi përkarje shumë të madhe. Unë pri komunës kisha kërku vetëm palestra me pas sa më shumë Prishtina, se këto objekte që kena momentalisht të janë ndërtu shumë ati dhe jemi të i përdor, po tash numri Prishtini i njerëzve, i popullsisë u rritë shumë, edhe numri i palestra u mbet ato që janë. Edhe numri i klubëve, për shembull, Prishtini janë qëta është 7-8 klubë të voleybollit, edhe nuk ka hapësirë mjaftueshme qëta kisha kërku sa më shumë palestra mundësisht. Cilat janë kriteret kryesore që t'jesh një volejbolist i suksesshëm, i mirë? Mas pari, duhet të ketë aftësi mira fizike, motorike, mendore. Po ashtu në sportin e voleybollit veçtarisht duhet të ketë gjatësi. Është sport i gjatësisë, kërkohet një gjatësi e madhe për mobilitari nivelit të lartë, që në Kosovë gjatësia mesatare nuk është shumë e lartë, po me qatë gjatësi që kemi na punojna shumë mirë, i ushtrojmë shumë mirë teknikisht, tani përmes teknikës me ushtrime të kërcimit për me rritë shpëputjen, edhe kompenzojmë mangësinë e gjatësisë. Për cilësh mosh duhet me fillu për me arritë kondicionin e lartë? A duhet dënë volejbolli për kushtim shumë të lartë? Volejbolli
përkushtim shumë të lartë, sepse voleybolli ka shumë teknika dhe lyp shumë kohë mi mësu të gjitha teknikat, për që ta voleybolli është i ndomë si cili ka pozicionet e veta, dhe si cili lojtari ka karakteristikat e veta, edhe për mi perfekcionu të gjitha elementet vjen kusht shumë e madhe, përkushtim shumë i madh, që edhe vajzat tash e kanë përkushtimin e prindve, tash edhe kushtet janë pak më të mira, edhe rezultatën janë të arrit shumë më mirë. E përmende prindërit. A ki ndonjë këshill për prindërit që me dallun nëse fëmia e tyre ka ndonjë talent për volejboll? A ekziston ndonjë talent që mundesh me vrejt një fëmijë që ky fëmijë është shumë i mirë, mundet më konë volejbollist i mirë? Tash nuk e di për prind, po është pak vështirë me gjithë. Që ta na trajnerat jena apo vetëm specializuar për gjatësia, je i gjatë edhe luj? Po tash këtë personat që janë gjatë, zakonisht shkojnë në sportin e basketit. Po. Edhe tash për volejboll nuk kanë shumë njohuri, po kohët fundit tash përmes internetit, fëmija edhe prind po lexojnë më shumë edhe po kanë njohuri më shumë, edhe pedin që gjatësia është edhe për volejboll. Jeni në ekipën M-Teknologji Prishtina. M-Tek po edhe U18, vajzat. Po, unë jam trajner i moshës D U18 dhe jam dimës trajner në ekipin M-Teknologji Prishtina. Na garojna në Superligën e volejbollit kosovar, po ashtu jena ekipi i vetëm i Prishtinës që garojna në Superligë. Po kalojmë pak te ushqimi. Sa është e rëndësishëm për një volejbollist të ushqehet shëndetshëm? është shumë e rëndësi, volejbollisti si çdo sportist tjetër, kuptohet që do të me hangër ushqimin e shëndetshëm. Është sport me një ngarkesë bukur të madhe, është në lojë zhvillohet, është loja me intensitet shumë të lartë, që do të me bë kërcimet shumë do të me bë, do të me bë lëvizje që do të thonë na kushtojnë shumë energji, e atë energji na zakonisht do të me marrë për ushqimet, ku edhe vajzat ushqen bukur mirë. Zakonisht na i preferojnë vajzav me marrë ushqim që përmbojnë karbohidrate, se është energji primare trupi që e merë, edhe e shëndrën energji ma letë. Po ashtu do të me marrë protein, kuptohet, pak yndyrra të shëndetshme, që me qëndru sa më shumë. A ke ndonjë këshill ose a preferohet për volejbollistët që ta kombinojnë, do të thonë ushtrimet, stërvitjet, edhe me ndonjë kombinim tjetër për çfarë do lloj disipline të sportit? Po. Me që jeni, do të thonë, i certifikuar për këtë lamin, po të pres, sa i përket edukimit fizik? Tash kohët fundit o bo si trend me fitness. Po. Unë menoj se për çdo sport do të me kombinu me fitness. Vajzat tona që garojnë në Superligë, ato ushtrojnë 4 deri 5 herë fitness në javë. I detyruar? Është obligimtare, e kanë obligim e kanë, ku edhe unë shkoj i mbikëqyri, javë kallëzoj ushtrimet, e qështu me radhë. A ka rëndësi orare i stërvitjeve? A duhet të ndrohet? Për shembull, nëse një volejbolliste është mësu me garu pas dite, a i praktikoni edhe ju, do të thonë, provat të trajnimet mi bo edhe me ndryshimin e orareve? Këtu zakonisht, për shembull, na i bojna dikun... Profesionistët e praktikujnë këto, sa pra? Po, na i bojmë ushtrimet mas dite, po tani zakonisht edhe lojt i bojna mas dite, se organizmi mësohet me qatë orare dhe është performanca ma e lartë. Prandaj se në qofë se dikush është mësu për pas dite, ma ndi performancën e ka ma të dopte nëse del para dite. Zakonisht, orari me ushtrime lihet qatë kolin edhe loja. Edhe loja. Kaloj pak të edukimi fizik, se kom pik do të pëlqen këj fakultet shumë, edhe ju sugjeroj plot të rive. Sa të ka ndimu ty si trajner? Sa të ka shërby njëtë fakultetin që ke kry? Kuptohet shumë. Në fakultet ato janë profesorat më të mirë që i kemi në Kosovë, edhe na ato në fakultet jena si familje jena, se numri studentëve nuk është shumë i madhe edhe kena raporte shumë të mira me profesorët, edhe na këshillojnë, na dhojnë këshilla, na kallëzojnë çka qysh tek, edhe tani na normalisht kena mësu shumë për tyne, po
kuptohet që tani duhet edhe ekstra pak edhe vetë. Edhe vetë. Me këshyrë, me hullumtu, se në fakultet ka mundësi mësën pak pika ma trasha, tani detajlisht duhesh me hullumtu vetë. Po. Tash jeni duke kryer Tash në nivelin master. Master. A ke mendu me u kyç edhe në fakultet si profesor? Për momentin puna me fëmijë është më pëlqy shumë, edhe nuk jam të mendu një herë. Se kështë ndru? Është angazhimi është shumë i madh te vajza, te grup moshat e vogla, lyp për kushtim maksimal, edhe kohë shumë të madhe, se në grup moshat e ndryshme, edhe me dash nuk mjafton koha. Se ka për shembull trajnera të sporteve të ndryshme që gjysmë ditë e kalojnë në punë si në universitet edhe pastaj edhe private. Qysh kam dëgjuar edhe prej nxënësve të juaj, ke qenë një shembull shumë i mirë që e ke kryer edhe fakultetin se e rrit pak e vlerëson vetën si trajner profesionist. Në qoftë se ki edhe ndonjë këshill për të gjitha ato vajzat e reja që dëshirojnë të merren me volejboll ose edhe diçka në qoftë se kombet pa të fytyrë se ju? Normalisht, unë kam të qef ma shumë e orë në volejboll. Po. Ama tash për të mirën e fëmijëve, ata mujnë mu angazhu në çfarë do është sporti. Ama unë ju kisha preferu prindve mu angazhu mas shumë të në volejboll. Pse? Për shembull si prind, prindi kur e qenë dikun fëmijëve një sport, tutet pak. Ja po vërat, as po vrahet. E volejbolli është një tër sportet më të pastër të botë. Domethënë kontakti me kundërshtar nuk ekziston gati hiç. Edhe lëndimet ndodhen ekstrem rrallë. Edhe nëse vrahesh, janë lëndimet që shërohen shumë shpejt. Domethënë volejbolli janë shumë të sigurt në fëmijët e tyre. Këtu po bën dallimin me basketboll ndoshta? Me basket ose me futboll ose çfarë do sporti tjetër. Vajzat po pëlqejnë shumë volejbollin. Shumë. Ma shumë se basketbollin. Edhe keni shumë vajza atje në ekip. Po, për momentin tash kanë ndryshuar gjanat. Te vajzat që tash në Kosovë sporti më i preferuar është volejbolli. Ka ndryshuar senet, më vjen shumë mirë. Faleminderit shumë për gjitha këto këshilla që na i dhe, edhe uroj që të keni sa më shumë salla dhe sa më shumë vajza atje për të luajtur volejboll. Dhe tani arritëm në pjesën e tretë të emisionit Sekrete gatimi. Sot do të flas për spinaqin, me qenë se te kanellonit kom shtu goxha shumë spinaq edhe kom rritë, i kom shtu vlerat ushqyese që përmban spinaqi. Fillimisht para se të blejmë, zakonisht e blejmë të gatshme, rallë kush që e mbjellë dhe tek shtëpia. Zakonisht në treg i gjejmë 2 deri në 3 lloje të spinaqit. Është kjo që ka pak që i ka gjethet më të vrashta, do të thënë më të rrudhosura, dhe tjetra që i ka gjethet pak më të rrafshëta. Do të thonë 2 lloje dhe ajo e treta është baby spinach. Vlerat ushqyese i kanë të trija pothuajse të gjithë. Do të thonë në vendin tonë janë këto 3 lloje, ka edhe nga ato që quhen edhe të egra, por ka edhe të kuqe, ajo që shkon në të kuqe, ka më së shumti vlera ushqyese me dallim me këto, që ndodhen tek ne. Dhe dallimi në mes të spinaqit tonë të zakonshëm dhe spinaqit të ashtu quajtur baby spinach, vlerat ushqyese janë të njëjta, vetëm se ato baby spinach korren më herët, më thënë nuk i lënë që të rriten tërësisht. Vetëm që kushtojnë kanë sasi më të lartë të çmimi, sepse ajo më shumë t'i përdoret tek restoranet, që përdorin për sallata të ndryshme dhe është më e lehtë për të konsumuar dhe për të përdorur në për receta të shumta dhe pjata të ndryshme. Spinaqin mund ta përdorni në sallata, në supa, në smoothie dhe në shumë pjata tjera të pjatave kryesore. Pasi që të e blejmë spinaqin, duhet të kemi kujdes që mos përmbajnë dheje edhe duhet pastruar në mënyrë të shumë të kujdesshme. Kur e marrin një vangull të mbushur me ujë dhe e zbusim aty spinaqin, duhet pastruar me ujë të rrjedhshëm pastaj, do të thonë pasi që e keni pastruar 3 deri në 4 herë radhasi, derisa nuk ka mbetur në enë as te një pikë dheu.
pa ashtu duhet kontrolluar sidomos këto gjethet që janë më të rrudhosura, më të vrashta, do thonë me ndihmë një rrëmojse apo me ndonjë shkopi të hollë që t'i largojmë dheun e mbetur në gjethe, se ndoshta mundeni edhe duke e larë, por prap nuk largo. Spinaqi më i sigurt është ai përgatitur në shtëpi, sepse don shumë përkushtim gjatë të pastrimit, po mundeni pastaj edhe për të larguar nga nëse dyshoni që ka pesticide, atëherë shtoni tek uji edhe uthull të bardhë dhe sodë të bukës. Pasi që të bëni pastrimin e spinaqit dhe të kulloni dhe thohet, për ta ruajtur qëndrueshmërinë më të lartë të spinaqin, mjafton në enën ku doni ta ruani spinaqin, sepse ne shqiptarët më shumë të e përdorim në pite, edhe tek ndonjë recetë tradicionale apo diçka të përzierje me orez dhe tek pastat. Preferohet jashtëzakonisht shumë. Po pse mos me përgatit edhe një supë edhe vetëm e marr nga frigoriferi me shtu edhe një grosht me spinaq. Zakonisht ruajtja bëhet sikur edhe perimeve të tjera. Gjithmonë vendosini në një salvetë kuzhine, e vendosni poshtë enës dhe e futni, unë e pata kjo më qëlloj, dhe brenda e hidhni spinaqin. Mirë është që të kullohet mirë spinaqi dhe pastaj të mbulohet. Qëndron në frigorifer një javë dhe më shumë, sepse peceta e kuzhinës i ndihmon që të thohen gjethet dhe t'i bëhen të hidratuara. Ndërsa, nëse bleni, ka shumë në shtetet e huaja, e bleni spinaqin e gatshëm, të pastruar dhe të tharë, po dhe ai paketim, momentin kur hapet, se dhe tek ne ka tash paketimet të spinaqit të vogël, baby spinach, që janë të pastruara, por edhe ato kur e hapim, duhet me ditë me ruaj qëndrueshmërinë, se momentin që e hapim paketimin, atëherë për 2 ditë fillon me humbë freskinë spinaqi që e ka. Pëzëm që është në këtë paketimin kështu, edhe e ktheni vetëm në pjesën kur hapet kjo me kapakun, e bleni kështu të, po e largoj edhe një herë, do më thonë qofse e bleni të gatshëm, edhe e keni të mbushur ato qeset e plastikës apo kutijat e plastikës që janë, e largoni kapakun, e hapni, edhe sipër e vendosni, më thonë që s'keni nevojë me e pastru, sipër e vendosni salvetën, pastaj e vëni kapakun e vetë dhe e ktheni në anën e kundërt. Kjo është një metodë se si ta mbajmë spinaqin e freskët. Spinaci, ka mëri të vitaminave, të mineraleve, ku përmban vitaminën A, C, K, si dhe vitaminën B, B1 dhe B6. Po ashtu përmban edhe acidin yndyror omega 3 që ndihmon shumë në sistemin nervor. Përmban folate që është shumë e rëndësishme për gratë shtatzane, përmban fibra që është e rëndësishme për të arritur metabolizmin dhe ndihmon për kolesterolin e keq. Përveç vitaminave, përmban edhe minerale që ka shumë hekur dhe ndihmon shumë persona që vuajnë nga anemia. Përveç hekurit, përmban edhe magnezium, ka mangan, kalium dhe bakër. Kaq të dashur miq, sa i përket edhe sekrete gatimi. Ja, edhe kaq për sot miq të dashur. Ju falenderoj nga zemra që na ndoqët. Mos harroni të na ndiqni edhe një javën tjetër, po në të njëjtin kohë. Mirëmbëjtje.